Mira i zgjidhin keq, keq kjo është çështje tjetër. Politika e Por tyre, në 20 vite kanë ndruar tre breza politik. Kanë ndruar brezin e Rugovës dhe të Vetëve, kanë ndruar brezin e Luftës dhe tani është brezi i vetëndosjes së tyre, përfaqësojnë brezin e ri. Tani, që një ditë këta do bëjnë të vjetër. Tani, e dyta, ne jemi për votën e diasporës. Vota e diasporës, pra atyre që janë emigrant, i vlen, si atyre që janë emigrant me bindje të majta, si atyre që janë me bindje të djathta, si atyre që nuk besojnë një parti politike. E treta, ne po kërkojmë ligjin për referendumet. Ligji për referendumet i vlen si atyre që ndropoi ka votuar për Partinë Demokratike, që të ndalin shkatrimin e Luginës Valbonës, si andej në jug te në lum të Vlorës, që kanë votuar për Partinë Socialiste, të cilëve sot po vjedhin ujin dhe po ja marrin për t'u çuar resortit X-it apo Y-it. Ne jemi për depolitizimin e administratës zgjedhore, sepse depolitizimi i administratës zgjedhore do të thotë që administrimi i zgjedhjeve nuk bëhet më nga partitë mëdha politike, por bëhet nga profesionet e lira. Por tani, ju mendoni që tani, ka administratë sot që nuk është e varur politikisht? Jo, pra depolitizim do të thotë, depolitizim do të thotë që nuk i kalon administratës shtetërore, i kalon profesioneve të lira që janë një avokat, noter, i kalon gjyqtarëve dhe prokurorëve, të cilët, nëse vërtetohet që kanë bërë një manipulim apo është bërë një manipulim, përveçse shkojnë në burg, humbasin dhe licencën dhe besojnë, ndajmë këtë mendim bashk, që një gjyqtar apo një noter kurrë nuk mund ta humbasë në punën se dikush do të vëjë antar këshill bashkiake apo dikush deputet apo dikush kryetar bashkie. Të lutem, për këto katër pika që përbëjnë themelet e ndërtimit të një shoqërie realisht demokratike, ku ne të garantojmë garën si fillim, nuk ka ndarje ideologjike sot, sepse këto i vlejnë të gjithëve. Në momentin që ne si shoqëri i realizojmë këto, atëherë debati bëhet ideologjik. Sot, sot, unë nuk mund t'i them qëndroj këtu, se unë si Adriatik qëndroj djathtas, unë si Adriatik. Por, unë nuk mund t'i them ati që është i majt, ti nuk mund t'a kërkosh hapjen e sistemit, ti nuk mund t'kërkosh votën e diasporës, ti nuk mund t'kërkosh depolitizim në administratës zgjedhore, ti nuk mund t'kërkosh ligjin për referendumet. Jo, ne duhet bëhemi të gjithë bashkë sa më shumë, pastaj, kur t'i realizojmë këto, të votojnë këtë duan. Exact. Votojnë këtë duan.